Prokuroria e krimeve të rënda kërkoi konfiskimin e 2 milion eurove të pasurive në emër të Kastriot Ismailajt, bashkëshortes së tij Vojsava dhe nënës Lutfie Ismailaj. Kërkesa e akuzës nuk u prit mirë nga avokati mbrojtës i 52 vjeçarit, i cili pretendoi se në një mënyrë kjo është goditje nga shteti e cila po i bëhet klientit të tij. Sipas Vladimir Meçes, prokuroria po abuzon në këtë drejtim. Kjo pasi hetimi i krimeve të rënda filloi kur Ismaila i lëvizin shumën prej 330.000 eurosh për të nisur procedurat e arbitrazhit kundër çesh shpërndarje, në të cilën ai kërkon dëmshpërblim prej 135 milion eurosh. Por seanca u shty për shkak të pretendimeve të avokatit, kjo dhe që t'i lije i kohë për të përgatitur mbrojtjen. Aktualisht Ismailaj është në masën e sigurisë arrest me burg, pasi përjetohet nga Prokuroria e Tiranës për veprën penale të mashtrimit me pasoja të rënda të kryer në bashkëpunim. Në dy kërkesat e depozituara në gjykat, Prokuroria për krime të rënda kërkoi në total konfiskimin e rreth 4.3 milion dollarëve, 450.000 eurove dhe dy automjeteve në pronësi të Ismailajt. 52 vjeçari ka qenë administrator i disa kompanive, njëra prej të cilave ka pasur si aktivitet kryesor mbledhjen e borxheve që të tjerët i kishin kompanisë shpërndarjes së energjisë elektrike ÇEZ. Nga hetimet ka dalë se Ismailaj është ortak dhe administratori disa shoqërive tregtare të cilat edhe pse nuk kanë aktivitet, në llogaritë e tyre janë kryer transaksione që kalojnë disa milion euro.